Studiuesi Mark Palnikaj prej vitesh shkërkon në arkivat e Vatikanit dokumenta që lidhen me zonën e Nikaj Mërtur. Ai thotë se ka zbuluar 106 kisha mesjetare në këtë zonë. Në kërkimin e tij, nuk është mjaftuar vetëm nga dokumentat e arkivorë të Vatikanit, por ai ka identifikuar edhe në terrenin e thyer malor. 106 kisha kanë qenë me harqe, kanë qenë me mermer që shkruar, siç thotë ai Benedikt Orsini, thotë janë shkruara me gjerma latine, thotë po një gjuhë që nuk janë as e grekëve, as e latinëve, as e gjermanëve, thotë, por nuk e di çfarë gjuha është. Pra ishte gjuha shqipe e shkruar me gjerma latine në mermer. Është e shkruar dokumenti, e kam dokumentin original, e kam marrë dhe duket se më kanë i djegun sepse nga 400 vjet gati që është shkruar. Them Gegusen janë 8, në Raj 9, në Tetaj 4, në Curraj 3, në Legbibaj 9. Kisha, ka në Gjëpepaj 2, pasaj në Duka Gjin janë 10, janë shumë rënoja kisha, është edhe të i kam identifikuar mbi bazën e dokumentave që kam marrë në Itali, sepse fshatarët për shembull thoshin kisha e Luxojnës, sepse Luxojnët kanë qenë ata që e kanë ndërtuar, ndërsa ishte kisha e Shën Sofis, atje në dokumenta figurojnë të si kisha e Shën Sofis. Nga ana tjetër, Palnikaj thotë se është domosdoshmëri, gërmimi dhe mbrojtja e këtyre kishave, nga Instituti Monumenteve të Kulturës. Duhet të studiojnë dhe duhet të merren në mbrojtje nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, i cili nuk ka bën asgjë. Nuk ka ardh fare. Nuk është marrë me studime, nuk janë bën për qytetin e Vargut, janë dy qytete në Nikaj Mërtur. Është Artivoja dhe Varku, nuk është bën qoftë edhe një ditë gërmim. I vetmi gërmim që është bën arkeologjik ka bën inxhinieri austriak Stein Metzi në vitin 1905. Ai ka bën ca gërmime, ka gjetë ca monedha dhe ka bën një punim të cilin e ka botuar në vitin 1916 në Sarajevo. Është e zonë pa eksploruar. Po, totalisht studiosit nuk kanë ndërhyrë atje. Prandaj dhe ne po bëjmë vetë këtë simpozium që me shtue interesin e studiosve nga gjithë vendet dhe të institucioneve zyrtare shtetërore. Dokumentat e Vatikanit dëshmojnë aspektin historik, bashkëpunimin e Pjetër Spanit dhe Leg Dugagjinit me Skënderbeun. Këta kanë bashkëpunuar me Skënderbeun, pra edhe Pjetër Spani, edhe Leg Dugagjini kanë marrë pjesën në beslidhen e Lezhës në vitin 1424 dhe kanë luftuar në krahët Skënderbeut. E dyta, si mas dokumentave përsëri që kemi gjetur në Vatikan, Skënderbeu ka shkuar në këtë zonë për të shuar nga tresat që lindën midis pasardhëve të Pjetër Spanit, mas vdekjes Pjetër Spanit, katër djemtë e tij krijuan trazira dhe Skënderbeu ka shkuar atje dhe ka arrestuar djalin e vogël, Mark Spanin. Ka rëndësi edhe për historinë e sotshme sepse dokumenta të tilla nuk janë publikuar akoma, vetëm janë fillimi. Nga ana tjetër, vlen theksohet se kjo zonë nuk u administrua kur nga Turqit dhe këtë fakton me dokumenta. Turqit kur e digjnin fshatin, shemnin gjitha shpijat, digjnin shpijat, shemnin muret dhe prisnin gjitha pemët, kështu vepronin ata, edhe vrisnin gjithë burrat që arrinin me gjithë, pa ata mshifëshin. Dhe këto janë shkruara, janë të dokumentuara në Vatikan, janë një numër pa fund dokumenta. Për 432 vjet pushtuesi turk nuk arriti as me bë xhami, as me bë ndërtesë komune, as me bë ndërtesë policie. Pra nuk arriti kurrë. Dhe kur ka qenë atje për shembull në shekullin 19, ka qenë një përfaqësues për mëmbledh taks, atje kisha ja kanë hap kokën me pushë. Nuk është nënshtruar asnjëherë për 432 vjet. Nuk është nënshtruar. Edhe herën e fundit që ka ardhur në vitin 1910, shef që Durgut Pasha për shtrimin e Malsisë, ka shtruar gjithë Malsinë, ka bën luftën Saralev, ka bën luftën edhe në Kaçanik, edhe kur ka ardhur në Kodër Palçit i kanë dalë dhe i kanë kthyer mbrapa. Studiues të fushave të ndryshme të historisë, gjeografisë, folklorit, arkeologjisë janë bërë bashkë në simpoziumin shkencor Nikaj Mërtur ndër shekuj, duke nxjerrë në pa vlerat historike, natyrore dhe ato kulturore.